Të dashur bashkëkombas, është një kënaqësi e veçantë për mua, si president e si qytetar i Shqipërisë, që të ndodhem për pak çaste midis jush me urimin tradicional të vitit të ri. Dëshira ime është që ky urim zemre të arrijë tek të gjithë ju të dashur bashkëdhetar, në familjet tuaja, në mjediset ku po festoni apo punoni e shërbeni. Po aq e madhe është dhe dëshira qytetare për ta përjetuar më tej urimin në mishërimin e tij për mbarësi e lumturi familjare, në konsolidimin e Shqipërisë, në realizimin e punërave dhe veprave që na gëzojnë të gjithë, për të ecur përpara në përmirësimin e jetës sonë, por dhe në krijimin e besimit tek e sotmja dhe ardhmja që mund ta ndërtojmë dhe do ta ndërtojmë të gjithë së bashku. Shqipëria në të vërtetë po bëhet e do të bëhet më mirë. Por rrjedhja e shpejtë natyrore e kohës dhe proceset e përshpejtuara globale në rrafshin demokratiko-institucional e socialo-ekonomik kërkojnë dhe detyrojnë rritjen e ritmeve të zhvillimit e ndryshimit, të përparimit më të shpejtë shoqërisë dhe të përtëritjes së gjithanshme shpirtërore, ndërgjegjësore, qytetare e kombëtare. Kemi humbur mjaft kohë të imponuar, të dëshiruar apo të padëshiruar nga tjerët, ndoshta pjesërisht dhe në vetë gryeri. Dhe tashmë nuk kemi më kohë për të humbur. Kërkohet një racionalizim e përshpejtim i kohës shqiptare. Duke pasur besim në potencialin intelektual dhe energjitë e pranishme në gjirin tonë, që nuk ka arsye që të mos shfrytëzohen vetëm pozitivisht, më lejoni të bëj një vlerësim të shpejtë, por tashmë në një optik më të gjerë, atë të zhvillimit të gjithanshëm mbar kombëtar. Ky vlerësim, që të mos jetë padrejtisht mohus e spekulativ, as euforik e megaloman, por thjesht realist, nuk mund të bëhet me syzet e keqdashjes, nuk mund të arrihet pa adhetarizëm, pa dashuri e solidaritet, pa paqe e tolerancë në shpirt, pa dritë e qartësi në mendje, pa qytetari në sjellje e fisnikëri në veprim dhe mbi të gjitha pa besim e shpresë. Realizëm, besim dhe shpresë, por dhe kurajo duhet për të parë ndryshimet që kanë ndodhur në vendin tonë dhe në përgjithësi në hapësirën mbar shqiptare. Të tjerët, jashtë nesh, po i shohin e i prekin ato, diku me shumë gëzim, diku ndoshta edhe me çmir, por ne nuk kemi se si të mos i shohim dhe t'i pranojmë këto ndryshime. Këto ndryshime në mendësi, infrastrukturë dhe qeverisje, pavarësisht nga emocionet dhe dashuria e kuptueshme njerëzore adetare, për t'i patur më të vrullshme, më të shumta, më të mëdha e më të shpejta, kanë krijuar, rritur e fuqizuar bazën për një zhvillim të mëtejshëm të vendit dhe bashkim të afërt të tij me familjen e madhe euroatlantike. Kjo besoj është një arsye jo e vogël për të shpresuar, për të punuar më shumë, për të përparuar më shpejt, për të qenë pjesëmarrës në të mirë dhe luftëtar ndaj të së keqes, për të bërë optimist. Zhvillimi ynë përafrues, institucional o ligjor e ekonomiko-shoqëror, drejt standardeve europiane, ka afruar më tepër garanci e liri për aktivitetin njerëzor të çdo natyre. Rritje në mesatare të nivelit socialo-kulturor e të jetesës dhe ripërtëritje gjithanshme shpirtërore, por dhe pa barazit kuptueshme në këtë shndërrim shumë të shpejtë, gati marramendës, por edhe vetëm 10 vjeçar, nga ekonomia e centralizuar tek ajo e tregut, nga mendësia etatiste tek ajo e ligjit dhe vetëm e ligjit të barabartë për të gjithë. Por tashmë janë pjekur kushtet që në bashkëpunim edhe me organizmat ndërkombëtare të nisë së shpejti zbatimi i strategjisë që synon të reduktoj pasojat e zhvillimit të pabarabartë të zonave e të kategorive të ndryshme të Shqipërisë, që problemet trajtimit social
të edukimit, të mbrojtjes së shëndetit dhe të mjedisit, të kthehen në çështje madhore të shoqërisë dhe shtetit shqiptar. Nga ana tjetër, dhe biznesi shqiptar po forcohet dita ditës dhe ka filluar të balancojë më drejt veprimtarinë tregtare me atë prodhuese, duke manifestuar më shumë respekt dhe angazhim për detyrimet ndaj shtetit dhe shoqërisë, më shumë solidaritet socialo-kulturor, por dhe për kujdesje për ata që kanë mungesa dhe pabarazi në zhvillim. Fëmijët tanë gjithmonë më shumë po shkojnë në shkolla të ristrukturuara e të reja, publike ose jo publike, që synojnë të përgjigjen kërkesave të një standardi e procesi mësimor bashkëkohor. Më shumë të rinj mësojnë në shkolla brenda e jashtëvendit. Kjo është edhe një arsye tjetër për të besuar më shumë në të ardhmen e sigurt të Shqipërisë, me këtë pasuri rinore, aktive, dinamike, të arsimuar e të kulturuar që ajo disponon. Vetëm nëpërmjet këtij procesi përfshirës, edukimi, kulturimi e qytetërimi, po krijojmë e mund të krijojmë dita ditës një realitet të ri, një mundësi më të qartë për të zhvendosur në vazhdimsi opinionin publik, shoqërinë civile, median, politikën dhe institucionet e prodhuara prej saj, me thjeshtësi e preokupim, pa demagogji e artificialitet, drejt njeriu të thjesht, duke ju përkushtuar gjithnjë më shumë emancipimit dhe zgjidhjeve të problemeve të tija jetike. Hapa të rëndësishëm janë hedhur këtë vit dhe në afirmimin e të drejtave kombëtare dhe individuale të shqiptarëve. Shqipëria, veçanërisht në konfliktin e fundit në Maqedoni, u vlerësua nga Bashkia Ndërkombëtare për rolin e saj të rëndësishëm në rajon si faktor stabiliteti. Po ashtu, tashmë jemi shumë pranë në nënshkrimit të hapjes së negociatave të stabilizim asocimit për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është arritja më e pritshme dhe më e dëshirueshme për të gjithë, pas shumë zigzakeve të tranzicionit të gjatë shqiptar. Është një garanci optimiste për shoqërinë tonë, por është dhe provë e kontributit të gjithëve, me hir apo pa hir, për ecjen tonë sado të vështirë, sado komplekse e problematike, në një kahe të vetme, atë të demokracisë dhe të integrimit euro-atlantik, në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, ne sot kemi kënaqësinë të risjellim ndërmend se vetëm afro një muaj më parë në Kosovë u zhvilluan zgjedhjet e para të lira e demokratike për historinë e popullit të Kosovës, të mbajtura në një klimë të mrekullueshme qytetarie. Ato dëshmuan edhe një herë orientimin e drejtë shqiptarëve dhe dëshirën e tyre të madhe për demokraci e përparim. Me cilësinë e lartë të këtyre votimeve, procesi i ndërtimit institucional të Kosovës drejt një demokracie domethënëse shumë etnike është siguria më e mirë e një të ardhme pa aq qëndrueshme për të dhe statusin e saj përfundimtar të mëdhetësimit dhe integrimit. Por jo vetëm kaq, ajo është një provë tjetër dhe për një stabilitet të ri të vetë rajonit. Por po aq, ajo është dhe një shprehje e qartë e profilizimit krejtësisht progresist të shqiptarëve, si gjatë luftës së dytë botërore, ashtu dhe 2 vjet më parë gjatë luftës në Kosovë, siç është dhe sot, rrështimi tërësor i kombit shqiptar në gjirin e koalicionit ndërkombëtar në luftë kundër terrorizmit dhe dukurive shoqëruese të tij. Po kështu, edhe shqiptarët që jetojnë në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë janë përfshirë me seriozitetin e nevojshëm politik në një proces ligjor të njohjes të së drejtës së tyre legjitime si një prej popujve shtetformues të kësaj Republike ish Jugoslave. Zbatimi në praktik, sa më shpejt, i këtyre ndryshimeve kushtetuese, decentralizimi i pushtetit dhe autonomia vendore, ndërtimi i strukturave shumë etnike të administratës, të rendit, të ushtrisë
e tjera, do shërbejnë jo vetëm për zbutjen e pakënaqësive historike të trashëguara, për krijimin e besimit ndërsjellët, por dhe për qetësimin e mëtejshëm të rajonit, për përshpejtimin e proceseve integruese brenda tij dhe njerësh të vetë integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Në këtë prag të vitit të ri, duke dërguar të gjithë bashkëkombësve urimet e mia më të mira, dëshiroj të theksoj edhe një herë se shqiptarët, kudo që jetojnë, pra qoftë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maltëzi e diasporë, jo vetëm që janë tashmë një faktor i qëndrueshëm dhe i pranuar gjithësisht për fshirje, zgjidhje e stabiliteti, por ato po shfaqen qartë dhe një orientim të pastër perëndimor, që në radhë parë do të thotë angazhim e respektim për standardet europiane të demokracive në vendet përkatëse, ku dhe shqiptarët jetojnë, në përputhje me botkuptimet bashkëore të demokratizimit e integrimit, të cilët fatmirësisht përkojnë në aspirat e perspektiv me vetë to zhvillime bashkëore integruese. Pikërisht për shpejtimi i këtyre zhvillimeve integruese, vetë procesi i integrimit euro-atlantik do të materializojë më së fundi edhe ëndrrën e madhe shqiptare për një rikthim të plotë dhe me dinjitet të Shqipërisë e kombit shqiptar në gjirin e familjes europiane, atje ku natyrshëm e kanë pasur dhe kanë vendin e tyre. Por në realizimin e kësaj ëndrre, mobilizimi e bashkimi i forcave të gjithëve, pra përfshirja e vlerave të vërteta, të veçanta e të përbashkëta, mbetet faktori kryesor dhe i domosdoshëm që garanton ecjen tonë përpara. Në këtë aksion gjithëpërfshirës, që përbën dhe bazën e demokracisë që po ndërtojmë, jo vetëm që askush nuk duhet të ndihet i tepërt, por gjithsecili duhet të pranojë e të marrë përsipër përgjegjësitë e detyrimet e veta. Madje nevojat dhe përparimit të vendit, por dhe përvoja e vendeve me të cilët punojmë dhe aspirojmë të bashkohemi, tregojnë se angazhimi qytetar, ndërveprimi, puna e përbashkët, solidariteti e humanizmi, mirëkuptimi parimor i sotëm e i perspektivës mund dhe do ta përshpejtojnë procesin e përparimit demokratik, shoqëror dhe ekonomik të vendit. Ky ribashkim i vlerave tona më të mira është bërë dhe po bëhet dita ditës, tejet i rëndësishëm, pa humbur as pak dhe pa rrafshuar më vetësitë dhe cilësitë, qoftë individuale, qoftë edhe të grupimeve që kanë orientime të ndryshme. Në themel të këtyre përpjekjeve përbashkuese, duhet mbizotroj pikërisht kjo filozofi që përshpejton zhvillimin e integritetit e pandërprerjes shoqërisë sonë, e cila tashmë është pakthyeshmërisht e hapur e demokratike dhe tashmë po kultivon e duhet vazhdoj të kultivoj një edukat gjithnjë qytetare e ligjore në shkollë, në familje e kudo në çdo bashkësi, me të vetmen ideologji, respektin ndaj kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Është ky një mësim i madh që buron nga historia jonë, e vjetër dhe e re, e sukseseve dhe dështimeve të saj, mësim që sot bëhet shumë i prekshëm, tepër aktual dhe konkret, si rrallë ndonjëherë, për përsosjen dhe përshpejtimin e përparimit vendit, për konsolidimin e shtetit demokratik në realizimin e misionit të integrimit. Me besimin e patundur që ky mision tashmë i projektuar, sa do të pengohet, domosdoshmërisht do të realizohet, natyrisht, vetëm nëpërmjet angazhimit tonë të përbashkët, ju ftoj të gjithëve në urimin e zemrës, sa të vjetër e të freskët në kohë, pa aq të ngrohtë, njerëzor, përfshirës e shpresdhënës, gëzuar vitin e ri 2002, suksese, lumturi e mbarësi për të gjithë.